E para, të dy organizatat tona shprehim frymëngosjen shumë të thellë që qeveria e re është miratuar në kuvend pa pasur një program të paraqitur përballë kuvendit konkret qeverisës. Pra, ideja që qeveria ta ketë programin në janar, ne mendojmë është një kulturë jo demokratike. Qeveria është dashur që ta ketë programin tërësisht përfunduar, që në momentin kur i është ofruar kuvendit për miratim. Pra, brenga jonë e parë ka të bëjë me faktin që edhe pse kemi një qeveri të miratuar në kuvend, në fakt kjo qeveri sërish nuk ka një program qeverisës të detajzuar dhe ka premtuar që këtë do ta bëjë në muajin janar. Sidoqoftë kur do që ta bëj, ne i kërkojmë qeverisë re që t'i adresoj objektivat specifike që ne ja kemi propozuar më shumë se sa një javë më parë, dhe të cilat ne mendojmë që janë çështjet më të rëndësishme që lidhen edhe me agjendën integruese të Kosovës dhe që duhet jenë pjesë e programit qeverisës të qeverisë Mustafa. E dyta, të dy organizatat tona shprehim shqetësimin shumë të madh në lidhje me gjerësinë kaq të madhe të qeverisë, edhe sa i takon numrit të ministrive, edhe sa i takon numrit tejet të madh të zëvendësministrave. Ne konsiderojmë që i tërë ky numër kaq i madh i një klase qeveritare, jo vetëm që përbën një shpenzim të jashtëzakonshëm qeveritar, por përbën edhe një model klientelesk për të kënaqur interesat personale militantëve politik. Dhe ne mendojmë që ky precedent është shumë i rrezikshëm për demokracinë në Kosovë, sepse një qeveri kaq e madhe nuk mund të ketë arsyetim tjetër pos për të ndërtuar një klasë klienteleske që u kënaq dëshirat militantëve partijak. Prandaj edhe numri i madh i ministrive, edhe numri tejet i madh i zëvendësministrave në vlerësimin ton janë dy shembuj shumë të keq, shumë të këqij të një kulture qeverisëse që jo vetëm shpenzon shumë, por gjithashtu përbën një klasë klienteleske dhe është një precedent shumë i keq për demokracinë e një shteti të vogël siç është Kosova. Duke marrë parasysh që qeveria e re jo vetëm që nuk e zvogloi aparatin shtetëror apo qeverinë, ata i shtuan edhe një numër shumë të madh të qoftë ministrave, zëvendësministrave dhe kjo pastaj ka një efekt zinxhir edhe në shpenzimet që do të jenë për këshilltar politik, anëtar të kabineteve, dreka zyrtare, vetura, telefona, vizita jashtë vendit. Dhe ne në kuadër të Institutit GAP kemi pas një projekt i cili vazhdon edhe më tutje që mundohemi sa më shumë publikojmë informacione për shpenzimet buxhetore që kanë të bëjnë me kabinetet e ministrave dhe në të kaluarën kemi pas shumë vështirësi për me ardhur drejt tek ato dokumentet nevojshme të cilat i tregojnë qytetarëve se secili ministër, zëvendësministër, këshilltar politik me emën dhe mbiemën sa i kushton buxhetit Kosovës.